Vazhdimi seancës së shështimit gjyqësor në çështjen penale. Добре jutro svima, nastavak se sopret su prilično Inicijuar nga Prokuria Speciale e Republikës Kosovës. Inicirano strane Državnog tužilaštva Republike Kosovë, Në akt akuzën numër PPS PPS numër 75 fraksion 2023. 75/2023, Paraqitet për kësaj gjykate me datën 11 shtator 2024. poznata ovom sudu 11. septembra 2024. godine. Kundër kandidatëve Blagoj Spasojević, Protiv okrivljeni Blagoj Spasojević, Vladimir Tollić dhe Dušan Maksimović i Dušan Maksimović për veprat penale të specifikuara në këtë akt akuz, të cilat i kemi komunikuar disa herë. za krivična dela koji su specificirani u optužnici, a koje smo naveli nekoliko puta. Konstatoj prezencën e palëve në shëtimin sotëm gjyqësor. Konstatujemo prisustvo stranaka na današnjem ročištu. Kujtja trasemin e konfirmon prezencën me ngritje dore. Koga pozivamo, čije ime pozivaš Është nek prezent prokurori nga Prokuria prisutan Speciale në specijalni bazi. tužilac na ima bazi, Blagoj Spasojević Spasojević është prezent prisutan me mbrojtësin Ljubomir Pantović. sa braniocem, advokat Ljubomir Pantović, Vladimir Tollić Vladimir Tollić prisutan, me mbrojtësin Miloš Delić, sipas autorizimit. po punomoćju, Dušan Maksimović Dušan me Maksimović mbrojtësin prisutan, avokatin Ivana Filipović sipas autorizimit. Jovana Filipović po punomoćju, Në sot prezenton përfaqësuesi i palës së dëmtuar Alban Rushiti, avokatin Naim Rëdavi. zastupnik oštečne stranke Alban Rushiti, Edhe advokat për Naim të Rëdavi, dëmtuarën Shirim Shaqiri, avokatin Luciana Ismaili. Lucia Qire, Ndërsa nuk është paraqitur Luciana Ismaili. përfaqësuesi i palëve të dëmtuara Lumnie dhe Jetën Bunjok, avokati Arionit Koci. Advokat Arionit Koci Trupi gjykus është përbërje të njëjtë, nëse s'ka vërejtje. već u istom sastavu, ako nemate Ka vërejtje primjedbe, për trupin gjykus. da li imate primjedbe za sastav sudskog veća? Procesin do ta mbajë zyrtarja ligjore Kaltrin Çollaku. Zapisničarka je pravni službenik Kaltrina Čolakov, Atëherë marra vendim, donosim rješenje, shëtimi është i hapur për publikun. sudski pretres je otvoren za javnost. Po na prokuror çfarë po? Izvolite, tužilac, šta imate? Nderuar gjykat, avokat, nderuar shëtrim. Poštovani sud, Me qenë se advokat i javnost, Sot është planifikuar të bëhet budući za të danas zgjohet dëshmia e dëshmitarit da se Anonim sasluša A2, svedočenje svedoka nëse më lejohet të anonimnog kam një svedoka kërkesë A2. që ta parashtoj para gjykatës përpara se të fillojmë dëgjimin e këtij Imam dëshmitari. predlog za sud da primimo da počnemo sa saslušanjem ovog svedoka. Në pajtim me nenin 289, U skladu sa članom 289, paragrafi 1, stav 1, pikë 4, në paragrafin 1.4 podstav 1.4 të kodit e procedurës penale, Zakonika o krivičnom postupku, kërkojmë që zahtjevamo da kjo seancë da se ovo ročište e hapur për publikun koje të je otvoreno mbyllet za javnost, da se zatvori kërkësisht privremeno gjatë administrimit të dëshmisë tokom izvođenja svjedočenja së dëshmitarit Anonim A2, anonimnog svjedoka A2 i cili në këtë procedurë gëzon statusin e dëshmitarit anonim. koji u ovom postupku uživa znači status anonimnog svjedoka. Siç e dini, ky Kao što znate, status ovaj status i dëshmitarit është vendosur svjedoka në je njim përputhje me status dispozitat e kapitullit të 13 të kodit të procedurës penale, poglavlje 14 Zakonika krivičnog postupka që rregullojnë koje regulišu mbrojtjen e dëshmitarëve, odbranu znači svjedoka, përfshirë uključujući mbrojtjen zaštitu dëshmitarëve svjedoka, anonim uključujući zaštitu anonimnih svjedoka me qëllim që të garantohet sa namerom da bi se siguria fizike zagarantovala fizička sigurnost, bezbednost e dëshmitarit si dhe për të ruajtur svjedoka
integritetin e procedurës kao i da penale. začuvamo integritet postupka. Përmbajtja e dëshmisë së këtij dëshmitari Sadržaj svjedočenja ovog svjedoka përfshin rrethana uključuje i okolnosti dhe informacione që në rast të ekspozimit i informacije koji, ako bi se në u këtë seancë slučaju publike rasvjetlio u ovom javnom pretresu, mund të cenojnë sigurinë e tij mogu da ugrože njegovu dhe të sigurnost procesit gjyqësor i bezbednost ovog sudskog procesa dhe rrjedhimisht mund të ndikojnë i mogu utjecati negativisht në mbarvajtjen e shqyrtimit gjyqësor. negativno što se tiče odvijanja ovog sudskog Prandaj në përputhje me paragrafin 2 të u nenit skladu sa stavom 2 289 të kodit procedurës člana penale, 289 Zakona o krivičnom postupku, konsiderojmë se smatramo da përjashtimi i individëve të caktuar nga salla da isključenje neke lice iz sudnice, nuk do të ishte mjaftueshëm određenih lica iz sudnice, ne për bi të bilo garantuar dovoljno mbrojtjen e nevojshme, da bi zagarantovali znači potrebnu zaštitu. andaj kërkohet mbyllja e plotë të seancës Stoga zahtjevamo znači celo Për publikun zatvaranje gjatë ročišta dëshmisë za javnost tokom njegovog svjedočenja. Në këtë drejtim, U ovom pravcu kërkojmë nga gjykata që ta aprovojë kërkesën e zahtjevamo qeverisë od suda da usvoji zahtjev tužilaštva dhe të urdhërojë që kjo seancë të zhvillohet me dyert të mbyllura i da daje naredbu da se ovo ročište odvija sa zatvornim vratima, në mënyrë që të respektohet tako da bi se të respektohen dispozitat ligjore për mbrojtjen kako e bi se dëshmitarit të poštovale rastit. zakonske odredbe što se tiče zaštite svjedoka u ovom određenom slučaju. Faleminderit prokuror. Hvala tužilac. A ka dikush prej palëve lidhur me këtë çfarë? Da li ima neko strano po prokuror, vezi ovog propozimin prokuror? A ka dikush što je prej podne palëve? tužilac? Da li ima neko strano? Avokat Pandović. Advokat Pantović, izvolite. Hvala predsjedniče. Faleminderit komentar. Tužilaštvo tvrdi Kjočka bi se predsjednom prokurori javno suđenje negativno odrazilo që domethënë seanca e hapur do të ndikonte negativisht na ovog anonimnog svedoka tek dëshmitari anonim i na ovaj pretres u celini. dhe të kjo seancë apo ky proces në tërësi, I ja bi se složio sa time edhe unë do të pajtohesha me këtë, da smo od tužilaštva čuli konkretne razloge po të dëgjonim nga prokuroria arsye konkrete për të cilat bi se prisustvo javnosti për të cilat prania negativno odrazilo. e publikut do të ndikonte I na negativisht. svedoka i na pretres. Si në dëshmitar, ashtu edhe në Mi proces. takve konkretne razloge nismo čuli od tužilaštva, Pra, ne arsye konkrete nuk kemi dëgjuar nga prokuroria, tako da ashtu që predlažem da Propozoj. ne prihvatite ovaj predlog. propozoj që të mos e pranoni këtë propozim. Faleminderit. Fala. Nëse s'ka dikush diçka, Ako neko drugi nema ništa drugo, trupi gjykus tërhiqet për këshillin lidhur me propozimin. sudsko vijeće se povlači za sada što se tiče ovog predloga i vraćamo se za nekoliko minuta. Nga ana e prokurorit të shtetit, Nakon predloga od strane državnog tužioca përmarrës së mendimit nga mbrojtja, i uzimanje mišljenja od strane odbrane, trupi gjykus me këtë akvendim. sudsko vijeće donosi ovo rješenje. Aprovohet propozimi i prokurorisë Usvaja se predlog tužilaštva që seancat e kalon në seancë të mbyllur da se ročište zatvori gjatë dëgjimit të dëshmitarit anonim A2, tokom saslušanja svedoka kjo anonimnog bazuar svedoka në Pan nenin 289, na osnovu člana 289, paragrafin 1 në paragrafin 1.4 podstav 1.4 i kodit të procedurës penale të Republikës Kosovës Zakonika o krivičnom postupku Republike Kosova me qëllim të mbrojtjes së dëshmitarit. s ciljem zaštite svedoka. Andaj i lutem Stoga, Elirani Sallën, molim vas da oslobodite, znači da se udaljite od deri sa sudnice, të largoni jo trupi gjykus këtë Dok se pas vi 3-4 udalite od minuta sale. në sallën e gjykimit. sudsko veće se vraća za 3-4 minuta u sudnicu.